Gjithnjë më shumë vitet e fundit po flitet për eksodin e mjekëve për te kufive të Shqipërisë, ata që i keni jashtë. Një fenomen jashtëzakonisht i keq për vendin tonë, sepse natyrisht ata që e vuajnë mungesën e mjekëve në fund ditës jemi po ne. Dhe dim që faktorët e këtij eksodi janë shumë, një pjesë kanë arritur t'ia dalin edhe të jenë shumë sukses shumë punën e tyre, duhet thënë. Një nga këto raste e veçojmë është edhe mjekja, cilën e kemi ftuar sot. Është mjekja shumë simpatike, ne nuk jemi kaq si profesor, po është jo, kur e themi, dhe kupton publiku. Nuk mund mos sa thuash Elona Meta Haubrich, e cila prej 7 vitesh është vendosur në Gjermani, ka kryer studimet edhe punën e saj njëkohësisht si mjek e familje. Ndërkohë, së fundmi çfarë ka bër Elona, ka krijuar Federatën e Mjekëve Shqiptar në Europë në cilësinë e kryetares, është kryetare e kësaj federate. Po, jo vetëm kaq, Elona nuk është vetëm në punën e saj, pasi gjithmonë mbështetet nga e motra Aurora që ushtron profesionin e mjekës urgjencës edhe psikoterapisë. Kan publikuar dhe studimin e parë shkencor në Gjermani të bërë nga dy profesioniste shqiptare që lidhet me çrregullimet e personalitetit tek ata persona që kanë kaluar një atak kardiak. Për më tepër, të gjithë këtë rrugtime, meqense ajo nuk e dinte që mikrofonin e ka të hapur dhe u dëgjua teksa bëri komentin e fotos Facebookut Elona Meta Haubrich në program. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe, kënaqësi. 7 vite sukses në Gjermani, por që së fundmi për herë të parë në fakt duhet të thënë, bëhet një studim nga dy motra, nga dy mjeke shqiptare. Po, është vërtet, është studimi vetëm në Gjermani. Studimi ka të bëjë me çrregullimet e pacientit pas një sëmundje akute, që është infarkti i zemrës dhe insulti cerebral. Dhe çfarë ndodh me këtë pacient pas sëmundjes akute? Mm-hmm. Thotë që pacienti ndahet në dy grupe pacientë që kanë simptoma dhe pacientët që vërtet kanë pasur sëmundje, por që nuk i kanë simptomat. Në rastin e infarktit të zemrës, le të themi, është prekur funksioni i zemrës, apo në rastin e insultit cerebral. Dhe jemi shumë faktikisht krenare për që jemi të vetme që kemi bërë të studim në Gjermani. Të vetme, që do thot, pas kaq shumë vitesh në Gjermani edhe pasi jeni integruar mirë, edhe sa mirë për këtë, e keni parë nevojshme se ishte duhej bërë ky studim sepse mungonte ndoshta apo nuk ishte bërë më parë. Patjetër, ne normalisht pam se çfarë studimi kishim bërë dhe ishte një studim tepër interesant. Për faktin e thjeshtë që pacienti nuk duhet të trajtohet në mënyrë akute, por duhet ta ndjekësh, sepse nuk është fakti ndodhi diçka e trajtuar medikamentoz, por duhet ta ndjekim dhe më vonë, sepse vum re që ata kanë çrregullime posttraumatike që rritin tekshmërinë më pas. Sa i vështirë është realizimi këtë studimi? Faktikisht ishte i vështirë, për faktin e thjeshtë se duhet hapi parë ishte gjetja e kërkuesit e udhëheqësit shkencor mjekësor dhe normalisht janë profesorat e universiteteve në Gjermani. Pjesa më e madhe e tyre janë të zënë me nga kërkesat e larta. Vështirësia e dytë ishte se kërkuesit ishin me origjinë huaj, pra nuk ishin gjermane, dhe normalisht të bësh një kërkim shkencor kërkon kritere dhe nivele të larta, dhe duke qenë se dhe gjuha nuk ishte gjuha nënës, ishte një vështirësi vetë. Themi edhe që nuk është një ndër gjuhët më të lehta për të bërë një studim. Plus edhe gjetja e kampionit, gjetja e pacientëve, sepse normalisht do të kesh pacientë që kanë pasur infarkt të zemrës, dhe pacientë që kanë pasur insult cerebral, dhe do t'i ndjekësh. Ne patëm fatin që e kishim pacientë klinikës tonë, ishin rreth 200 pacientë, pra ishin një kampion prej 200 pacientësh, i pyetëm se si ishin ndjerë pas infarktit të zemrës dhe insultit cerebral dhe nxorëm një rezultat. A mund të themi që është shumë i rëndësishëm se studim për profesionistët e fushës, që do të thotë shërben si një guri mirë për ndërtuar një mur të fortë e kësili mund mbështeten edhe më pas profesionist edhe të me origjinë nga shumë vetë botës, por që janë kryesisht përqendruar pikërisht në këtë fushë. Patjetër, më vjen mirë që ta them që rezultati është ju vuri në ndihmë si mjekëve të spitaleve, por edhe mjekëve të sektorit ambulant, sepse më thanë që duhet të ndjekim pacientin në vazhdimsi në mënyrë që ai të ketë një jetë të shëndetshme. Ky studim është derivat i një pune gjatë të lodhshme për cilën ti po na flet, edhe ndalemi tek pjesa përpara studimit, që thot prej mbi 7 vjet duke qëndruar në Gjermani, duke çuar profesionin atje dhe duke u integruar, duke vendosur për të zhvilluar jetën atje. Ka qenë i vështirë integrimi, duke qenë se një pjesë e mirë e trimit, siç ne e dimë tashmë, e shohin Gjermaninë, për të mos thënë që paralelisht me universitetin e mjekësisë nisin edhe mësimin e gjuhës gjermane specifikisht.
Ka qenë e vështirë për ju? Është e vetkuptueshme që isha vështirë, siç e tham, fakti i thjeshtë që është ne vinim nga Shqipëria, nga një vend jo evropian prezantimin fillimisht, ku thua unë jam Elona Meta dhe vim nga Shqipëria, kjo mjafton, është mjaftu, është vështirësia e parë. Vështirësia e dytë normalisht është juaj integrimi një kulture, se ne kemi kultura mesatare, ata janë kultura nordike. Por nuk është as vetëm Gjermania që kërkon forcë, le të themi intelektual, ka edhe vendet e tjera, sepse unë duke qenë se jam në kuadrin e federatës, marr informacion të vazhdueshme nga mjekët që jetojnë, le të themi, në vendet nordike, në Suedi dhe në vendet e tjera që janë kanë një potencial të madh. Por Gjermania ka bërë më tepër reklam sepse dihet ata kanë nevojë për intelektual nga vendet e tjera. Që do të thotë shërben vetëm një dëshirë e mirë edhe ta kesh ndarë mendjen që me këtë diplomë që un kam apo me këtë fushë që un kam zgjedhur, ai është një Gjermania është një terren i mirë, apo ka dhe pak fat, apo ka dhe ndonjë lloj stërmundimi më të madh. Apo dhe një infrastrukturë e tërë atje që t'jep shanse reale. Po, është vërtet, Gjermania është një ndër vendet më të fuqishme të Bashkimit Evropian dhe dihet që ata kanë një platformë të qartë, siç thamë, diskriminimi është punë më vete, është ajo vështirësitë tona, por ata ta japin mundësinë. Ta japin dhe nëse ti kërkon, ata thonë ti kesh dëshirë, vullnet dhe çdo gjë do realizohet. Të paktën kjo është e vetmja gjë që të shtyn. A ke patur atje momente qofti po edhe motra jote nga ato cilat ne shpeshherë mendojmë teksa flasim për raste nga më ndryshme të largimit nga Shqipëria dhe të vijimit të një jetë dhe një karriere jashtë vendit, kur e ke ndjerë situatën të vështirë dhe ke dashur të kthehesh në vendin tënd apo je ndjerë disi edhe e parë çuditshëm nga kolegët e tu ndoshta atje gjerman? Shëvet kuptueshme, në dy vitet e para kam pasur të vazhdueshme. Në vitin e parë, pas 2 muajsh, doja urgjentisht të kthesha në Shqipëri. Gjithsesi e kanë të gjithë. Do të thotë, përgjithsisht, nuk duan të përgjithsojnë, por me rastin që ne kemi dëgjuar, është një periudhë, le të themi, vuajtje. Po, një munges e dëshirës për të ndegruar edhe atje. E në të ndjeri ndryshe nga ta dhe kjo është një stres, kur ti ndjesh ndryshe, nuk ndjesh, si shtam, diferenca kulturore, gjuha, dhe shumë gjërat e tjera. Ndurko, besoj, duke që në Gjermani, dhe sigurisht e ngarkon me punë, sigurisht se edhe mjekësia e kërkon, je në kontakt dhe vazhduesh me çfarë ndodh në vendin tonë, me gjithë këta të rinjë të cilët janë dedikuar mjekësisë? Unë jam në kontakt të vazhdueshëm për faktin e thjeshtë se federata është vazhdim i organizatës studentore që ka qenë në fakultetin e mjekësisë para 13 vitesh. Do thotë që ne të gjithë studentët që kanë qenë në fakultetin e njohim, dhe këta student në atë kohë kanë vajtur pjesë më madhe në Gjermani, por pjesa dhe pjesa e tij ka vajtur në vendet evropiane. Pra ne kemi kontakt të vazhdueshëm në gjithçka që bëhet në fakultetin e mjekësisë. Kemi ato rrjetet tona sociale prej 13 vitesh dhe jemi në komunikim të vazhdueshëm dhe me kolegë dhe informojmë. Për situatën e këtu dhe atje. Po, pa tjetër. Cili ka qenë roli juaj në gjithë këto vite, teksa fenomeni është forcuar që thot dëshira atyre pak të rinjve që kanë qenë edhe më guxues në fillimet e këtij eksodi, le të themi. Për cili ka qenë roli juaj? I keni mbështetur më shumë, i keni inkurajuar për të lëvizur nga vendi apo ka patur raste ku ju keni insistuar që shiko, mund të bëni shumë mirë në Gjermani, po qëndroni në Shqipëri? Unë, të them të drejtën, unë kam thënë që ne nuk kishe mundësi punësimi. Tani, në qoftë se nuk e mundësi punësimi, nuk mund të rrish me një diplomë prej 6 vite studimi me rezultate të larta të rrish në shtëpi dhe të shikosh qiellin. Kështu që normalisht unë kam thënë mjafton edhe sigurimi të paktën e një leje qëndrimi, sepse ne nuk kemi as leje qëndrimi, ne kemi ato 3 mujorshin, edhe sikur ti të dështosh, le të themi nuk të pëlqen pas një viti, nuk dua që të rrinë Gjermani, por pak në Gjermani ti jep një kartë blu, do thotë që me një këtë kartë blu e ke qëndrim, le të themi për 8-9 ti mund të vesh në vendet e tjera europiane të provosh. Pra, fillimisht, edhe sikur të ndihesh keq, nuk të pëlqen spital, me këtë kartë blu je të drejtë të aplikosh në vendet e tjera europiane. Pra, të jep, prandaj them nëse të pëlqen, po pak siguro këto lejen e qëndrimit se stash. Kjo drejtë është ashtu si kufizon. Po. A keni ju me informacionet që keni dhe me gjithë fokusin që ti ke tek Federata e Mjekëve Shqiptar të Evropës, se sa mjek janë aktualisht jashtë kufive të vendit? Po, nga burime zyrtare janë faktikisht 3.000 mjek të Shqipërisë dhe të Kosovës. Se ne, kur të jemi shqiptar, ne kemi komunikim të vazhdueshëm me të Kosovën, ne nuk ndajemi, se nuk jemi një vend, jemi një komb. Dhe këta janë 3.000 mjek. Normalisht, këto 3.000 mjekët janë mjekët e viteve 90, janë mjekët që u larguan si nga Kosova nga Shqipëria, dhe janë mjekët që u larguan pas liberalizimit të vizave, sepse ishte më lehtë, nuk kishin nevojë për vizë. Qëllimi jonë si federatë është faktikisht
rrjetëzimi i këtyre mjekëve dhe ne këto i bëjmë konferencat mujore që i bëjmë në vendet evropiane, identifikimi i këtyre mjekëve, fushat ku ato veprojnë, cilat janë specialitetet, njohja me njëri tjetrin dhe pse jo, në bazë të adhetarizmit sepse kjo është arsye që ne vim këtu dashuria për atë, është kot të ta mohojmë, është pjesa jona, mos duken pak si romantike që po e them, por është e vërtet, sepse ju vendosni në Shqipëri dhe nuk e ndjeni, por ne ndjejmë tepër dhe un po e themi sinqeritet këtë gjë. Edhe ditë ata janë të njëjtin fushë, në një situatë dhe besoj që duke kombinuar me një tjetër ne do të ndihmojmë vendin tonë vetëm në bazë të adhetarizmit pa absolut asnjë lloj interesi. Po mirë, ndodh që shkon jashtë në Gjermani specifikisht, bën karrierë atje. Ecën mirë. Pas kalimit të disa viteve, të shkon mendja për të rikthyer që gjithë atë bagazhin që ke marrë, eksperiencën që ke marrë atje, po ndoshta edhe tituj se ke shkuar mjek i thjeshtë specializant, pastaj e bër kryemjek, nuk e di si funksionon atje. Pa. Të shkon në përmend të kthehesh. Si funksionon? Normalisht dëshira është të kthehem, por unë kjo është pas individuale. Kemi gjithë ato vide. Po, kjo është individuale. Në fakt ne thjesht që me Aurorë, me motrën kemi hapur klinikën, don pra kemi investuar, si të thuash, në Gjermani. Që vështirë. Po, edhe pacientët i kemi kryer një far impakti dhe për faktin e dytë dhe të rëndësishëm që kam arsye familjare, duke qenë se bashorti është i huaj, kemi një vajzë, ai ka karrierën e tij profesionale në Gjermani, e kam të vështirë të mendoj që do kthehem dhe besoj që nuk do kthehem. Por gjithsesi unë do si kryetare e federatës do ta kem rolin të vazhdueshëm si në Shqipëri dhe në vendet e tjera, pra do jem prezente. Klinika po ecën mirë. Po. Një karrierë e mirë. Kështu që domethënë mund të kishte po të njëjta në Shqipëri dhe do ta kishte menduar dy herë për t'u larguar. Jo më t'i kesh këto edhe një stabilitet. Po, mendoj që është më mirë kështu sepse duke patur potencial atje, ato që ne e kemi atje mund ta ndihmojmë në vendin ton. Ndoshta do t'ia marrim të mirat të tyre dhe t'ia japim vendin ton. E si thua që ne me gjithë simpatinë tënde ta mbyllim me një mesazh që t'i jep për gjithë ata studentë që janë sot duke studiuar për mjekësi. Unë do t'i jepja këtë mesazh sepse un kam qenë vetë student e di shumë mirë se s'kan ndryshuar korrat, është që të jenë këmbgulës, të duan andrat sepse ato të mbajnë gjallë fundja, të studiojnë, të merren me praktikën dhe të jenë ato mjekët e të ardhmë, ato që ata kanë ndryruar dhe kanë studiuar të rjetën e tyre dhe kjo është e mundur. E dashur, ne të falenderojmë shumë që ishe në studio me ne dhe ishte kënaqësi që të kishim Wake Up. Faleminderit. Me siguri sa shpejt flet ashtu edhe i përcon ato recetat, ma të shkrimin. Po, jemi shumë multifunksionale. Mjekë ma. Elona Meta Haubrich, kryetare e Federatës Mjekëve Shqiptarë në Europë, sepse unë dohet a thëja dhe njërë mbi emrin të ndë. Me qënë se kështë shumë bukur. Danke shumë. Po, bravo.